Mos i hithni më bishtat e qershive, ja çfarë sëmundjes shërojnë. Bishtat e qershive janë të rëndomt në dukje. Ato janë nga të parat që hidhen në kosh kur i dorëzohemi kënaqësisë që na japin qershit. Por këto bishta të holl janë të mbushur me vitamin A, B1, C. Bishtat, gjethe dhe lëvorja e pemës së qershisë janë të gjitha të dobishme për shëndetin e njeriut. Me bishtat e qershive mund të pregatisim çaj të shishëm dhe plot vlera. Informacionet shkencore tregojnë se çaji i bishtave të qershive ndihmon organizmin të shkrijë ndyrnat e tepërta. Do të nxitoheshim nëse do të thoshim se çaji në fjalë mundëson humbjen e peshës, por ky çaj i shoqëruar me një jetë aktive dhe ushqim të lehtë, padyshim që ndihmon uljen e peshës. Shkencëtarët pranojnë pas një mëdyshje se bishtat e qershive kanë efekt diuretik dhe si rjedhoi largojnë lëngjet e tepërta nga organizmi dhe parandalojnë gjithashtu formimin e gurve në veshka. Një tjetër karakteristikë e bishtave të qershive është edhe parandalimi i problemeve të zemrës, faluljes së tensionit të gjakut. Bishtat e qershive kanë efekt pastrues në organizëm, sepse ndihmojnë në largimin e shpejt të toksinave nga trupi. Nëse dëshironi të shfrytëzoni këto përfitime të çajit të bishtave të qershive, atëherë pini një gotë përpara se të hani mëngjes dhe një tjetër në mbrëmje. Provojeni për një periudhë gati 2 mujore dhe do të shihni patjetër përmirësim. Konsumimi tepërt i këtij çaji mund të shkaktoj dehidratim. Prandaj, mos e kaloni sasinë e 2 gotave në ditë. Nëse vuani nga tensioni ulët i gjakut dhe diareja, atëherë hiqni dorë plotësisht nga çdo plan për pirjen e këtij çaji. Vlerat e çajit të bishtave të qershive kanë efekt qetësues. Shuajnë netjen, i bëjnë mirë veshkave, luajnë rol diuretik, pastrojnë gjakun, vonon formimin e gurve në veshka, ul kolesterolin, largon lëngjet e tepërta nga trupi, i bën mirë mëlçisë. Ndihmon në rënje në peshë, bën mirë kundër inflamacioneve në traktin urinar. Por si duhet të shfrytëzohen vlerat e bishtave të qershive, duke i përdorur ato si çaj? Thajini bishtat duke i shtuar në një letër të pastër dhe duke i lënë në një ambient të hapur për disa ditë derisa të thahen, larg grezeve të diellit. Përdorni një qese letre ose copë për t'i ruajtur ato për pak kohë. Për një filxhan çaj do t'ju nevojiten 2 luk çaj me bishta qershie, të cila duhen zjerë më pak se 10 minuta. Bëni banjë, merrni 4 grushta plot me bishta qershish dhe zjeni ato në 3 litra ujë për 10 minuta. Më pas shtoni 2 deri në 3 shkopin kanell dhe 20 gjethe bliri. Lëreni të qëndrojnë së bashku për një orë dhe më pas hidheni ujë në vask. Ky lëng do t'ju gjallëroj dhe do të ndihmoj lëkurën tuaj. Të njëjtin lëng mund ta vendosni dhe në një legen dhe më pas të vendosni aty këmbët tuaja për 20 minuta. Themrat do të zbuten dhe ju do të ndiheni patjetër më mirë.